pol miljoen per te meneer. Bashkë bisedim në ditën e fundit të këtij viti që po lënë pas. Pa mundësi që t'ju përgjigjem të gjitha kërkesave tuja për intervista apo për bashkë bisedim, veç e veç, po më zgjedhu që t'ju të gjithëve në një takim të përbashkët të fund vitit. Ju falenderoj shumë për ardhjen tuaj, për punën tuaj të çmuar, të tjerë zakonshme që ke kene bërë edhe gjatë këti viti, duke vlerësuar punën e së cilit, për ju e personalisht, botës mediale në Kosovë, një botë mediale kjo vlerësuar tani me edhe prej të gjithve, dhe e avancuar, mund të themi jo vetëm në rrafshin rajonal, por të standardit evropian, dhe mendoj se kjo është një arritur shumë e madhe Kosovës, e demokracisë në Kosovë, e vlerave shumë çmuara që po ndërtojmë në shtetin tonë të ri, sidomos në këtë vit të sfidave që keni pasur, është e shprej minjët lartë për se cilin për jush, për sjedhe që keni bërë punës e institucioneve, kredisje keni dhe punës e mirë që është zhvilluar, gjithashtu dhe kritikave që keni shprehur për punën, mos punën, lëshimet, gabimet, mendoj se çdo kritike juaja gjithmonë shkon të mirën e institucioneve, të qytetarëve, forcimit e institucioneve tona, gjithashtu të rendit dhe ligjit, të funksionimit normal të një shteti dhe shoqërie demokratike. Në veçanti, procesin elektoral që ka kaluar Kosova, zbashku me ju, si media, shoqëria civile, gjitha komunitetet në vend, kanë treguar një dëshmi dhe pjekuri të jashtëzakonshme të një standardit të lartë për ndimor, shtu që ky progres që Kosova ka shënuar në vitin 2019, është një progres që i takon edhe ju edhe këtë një kontribut të madhë të cilin me lëni të shprejmë një njohjen me të lartë. Unë ma tepër do të preferoja që të kemi një bashkë bisedim me ju, që ju përgjigjëm gjitha çështjet që juve ju interesojnë dhe që jemi interes për opinionin publik, por dua që të fillim të theksoj se viti 2019 ka qenë një vit i një progresi të mirë, mund të them në të gjitha rrafshët, qoftë të thellimit të reformave demokratike, qoftë të zhvillimit ekonomik, të rendit dhe ligjit, të afrimit të gjitha komuniteteve dhe respektimit të njëri tjetërit, të forcimit të demokracisë civile në Kosovë, e gjithashtu edhe të orientimit euroatlantik të vendit, forcimit të ushtrisë Kosovës dhe marrjes së përgjegjësive dhe më tepër nga shteti ynë, veçanërisht për të vlerësuar organizimin mirë i zgjedhjeve të parakoshme, një organizim ky i vlerësuar nga gjithë partnerët tanë, edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Bashkimi Evropian. Prandaj tash mbetet që shohim në ditët dhe javët tash për implementimin e vullnetit të qytetarëve nga partitë politike dhe për organizimin e mirë të zgjedhjeve, por edhe të fushatës dhe në proceset e ardhshme që kanë qenë apo që do të vinë, është një merit e gjithë spektrit politik, një merit që duhet vlerësohet nga gjithë qytetarët, tani më qytetarët kanë folur dhe mbetet partive politike që të lëvizin përputhshmërinë me vullnetin e tyre, me drejtimin që e marrin, por në zinë të kohë respektimit të apo respektimit të kornizës të kushtetutës dhe ligjeve të Kosovës. Natyrisht, vitit 2019 nuk ka qenë edhe krejt i leht, kemi pasur ballafaqime dhe sfida jo të lehta, por mendoj se ato lëshime, ato dobësi, ato sfida do të tejkalohen edhe në të ardhmen. Ne jemi shtet i ri, por po që po dëshmohemi çdo ditë më tepër po të shmojmë me aftësitë dhe përgjegjësitë tona, ne jemi bindur se të bashkuar edhe në vitin e ardhshëm, edhe në vitet që do vinë,
dhe të jemi edhe me të fort, edhe me të sukseshëm, edhe me produktiv, dhe du të afrojmë Kosovën, edhe ma shpejt edhe ma mirë drejt të familjes, ku edhe ne synojmë si politikë, si institucione, por që është edhe vullneti i qytetarëve të Kosovës që të jemi pjesë e bashkimit evropian, pjesë e NATO-s, dhe që të kultivojmë edhe me fuqishëm dhe me prime konkrete edhe partneritetin dhe misin tonë të përjeshme me shtetet e bashkuarat e Amerikës. Të shëve edhe njëherë të falendrej qytetarët e Kosovës për durimin e tyre që kanë treguar, për mbështetjen që kanë treguar ndaj institucioneve dhe politikës dhe proceseve që kemi kaluar, e gjithashtu të shëve të falendrej partnerët e ndërkombëtar për mbështetjen dhe atë që na kanë qëndruar afër në momente jo të lehta për ne, por dhe progresin që kemi shënuar që është i përbashkët. Prandaj edhe një herë ju falenderoj shumë për ardhjen tuaj dhe dëshiroj që kemi më tej për një bashkëbisedim dhe të përgjigjemi interesimet e opinionit publik dhe natyrisht edhe juve si media. Po ashtu edhe pyetje. Po të marrë këtë çështje. Shëndetje presidentin, një marrë brejshë gazetare në Klan Kosova. Êshtë me zoma të lartë, mështë. Okej. Arbrejsha, em gazetare në Klan Kosova. Deshta fillimisht të pyes viteve para prake, prej se jeni në këtë pozitë si presidenti vendit, juve zakonisht fjalimin e fund vitit e keni mbajtur në foltore në kuvend Kosovës, pse këtë herë ka ndodhë më ndryshe, dhe a jeni i gatshëm për të kthyer një përgjigje pretendentit për postin e kryeministrit Albin Kurti, i cili në përgjigje ndje që ju ka kthyer se për këtë ftesë suaj për takimin e sotëm, ju ka njoftuar që është i gatshëm të takohet me juve në takimin konsultativ me 6 janar, ndërsa orën e ka lënë që ju të vendosni se në çfarë ore do të takoni. A presim që me 6 janar të keni takim me Albin Kurtin? Faleminderit shumë për pyetjen tuaj. Është obligim kushtetues i presidentit të Kosovës, presidentit vendit, kodeksave dhe imi aktualisht, që t'i drejtuam kuvendit të Republikës së Kosovës njëherë mbrenda vitit. Unë me dëshirë më të madhe do të shkoja në Parlamentin e Kosovës dhe t'i drejtuam deputetëve të kuvendit të Republikës së Kosovës, po për fat të keq aktualisht nuk kam kujt t'i drejtuam. Kështu që pres që kuadrët kompetenca dhe respektimit kushtetutës dhe ligjeve të funksionimit të institucioneve tona në javët e para të janarit kemi funksionalizimin e kuvendit dhe natyrisht t'i drejtuam deputetëve të kuvendit të Republikës së Kosovës. Sa përket pyetjes së dytë, unë më mirëpres faktin që pas ftesës së tretë zoti Kurti ka pranuar dhe është përgjigjur ftesës sime, kështu që ditën që është menduar nga zoti Kurti në ora 15 do ta pres në zyrën time. Ne nuk jemi fëmijë dhe duhet si jemi në mënyrë të përgjeshme institucionale dhe në fëmijë në shtetit dhe të qytetarë, për taj nuk mund të sjedhemi mes me hatrime e as me sjedhe që da të përkojnë me përgjësit të në kushtetuese dhe ligjore. Kështu që mirë se vjen në ditën që ka propozuar në ora 15 zyrëndi. E presë. Katrin Zumberi për televizionit të shtatë. Ju realisht fjalimin e fund vitit nuk e keni majt as si komandant suprem në ushtrinë e Kosovës, nuk e di nëse do e mbani. Mirë po më intereson me ditë në këto diskutimet e partive politike cilat po pretendojnë të bëjnë koalicionin qeverisës është edhe posti i presidentit. Apo e ndjeni që për ju vje fundi në postin e presidentit? Obligim kushtetues dhe ligjor nuk është mbajtja e fjalimit para ushtrisë së Kosovës. Mirë po njëm shumë afër ushtrisë së Kosovës, jëm komandant i forcave të armatosura, i vizitoj shumë shpesh, jap mesazhe shpesh dhe natyrisht se në ditët e javëve të ardhshme do të jem përsëri pranë tyre. Para pak javësh kam bërë fjalim para ushtarëve të Kosovës. Më rëndësi është mbi çdo fjalim që ushtria e Kosovës është themeluar. Dhe ajo po forcohet, po konsolidohet, dhe është në rrugë të sigurt për angazhime shtesë në kuadër të kornizave të NATO-s, fillimisht partneritet për poshtë dhe misione tjera pasore kudo në
botë. Se për këtë zhvillimit dhe debatër të partive politike, unë jem një nga ta liderën e Kosovë që kam përvoj në kjyre debatëve në mes partive politike, ku morë pjesë dikun një 4-5 herë në themelimin e qeverive të Kosovës nga pas lufta, po mund të themë gjitha qeverive që themelumas lufte, e di vështërsi dhe pengesa që mund paraqiten mes spektrit politik për të se diskutuari dhe arritjet në marveshjeve që në krejt normalin e funksionin në një vend demokratik dhe naturisht se partia fitus është e që përcakton partnerit. Kemi një realitet tjetër politik në Kosovë. Çdo marveshje që arrijet me spektrit politik, unë e mirëpres dhe përshëndes dhe do ta shty për para. Natyrisht është me interes mos humbet kohë, por nëse krahasohet edhe me vende tjera në për Evropë, mund të themi se Kosova është në një stad shumë zhvilluar të demokracisë dhe themelimit të institucioneve. Kështu që çdo marrëveshje edhe për president që bën spektri politik, unë vetëm do të duar trokas. Pastaj Bujim Zaliqi, Radio Televizion 21, po ndalim tek aktualiteti politik, tha që keni një periudhë të gjatë përvojnë politikë. Kove të fundit, ka një ide për një krimin e qeverie të pakicës, pasi që ende nuk ka marveshje midis vetëvendosjes dhe LDK-s. LDK-ja ka shprehur gatishmërinë që ta mbështesë vetëvendosjen për krimin e qeverisë, por duke mos marrë përgjegjësi qeveritare që i bie një qeverie pakicës. A i duhet vendit një qeverie tillë duke ditur që vendi pritet të përballet me situata nacionale, tema të rënda nacionale, si që është edhe procesi i dialogut me Serbinë dhe një marrëveshje eventuale nëse pritet në 2020. Dhe çështja e dytë, e keni vlerësuar mini Schengenin si jo të duhur për Kosovën, ndërsa kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka thënë që Kosova po hum duke mos marrë pjesë në këto takime për mini Schengenin. A vlerësoni dhe ku mund të jetë humbja që mund të bëjë Kosova duke mos marrë pjesë nëse ka? Faleminderit. Faleminderit gjithashtu prej juve. Unë mendoj se është shumë e qartë, unë jam presidenti i vendit. Dhe nuk mund të jap përgjigje në emër të adresat caktuara politike të Kosovës. Unë pikrisht duke respektuar mandatin tim kushtetues dhe ligjor, garantimin e funksionimit demokratik të institucioneve të vendit, unitetin e qytetarëve, duke respektuar përgjegjësitë mia kushtetuese dhe ligjore, kam dërguar 3 ftesa në drejtim të Zotit Kurti që ta takohemi dhe ta diskutoj nominimin nga partia fituese për kryeministër të qeverisë ashme. Tash e mirëpres përgjigjen pozitive që ka treguar për datën 6 në ora 15 që të mbahet takimi këtu në presidencë. Mendoj se është një pjekuri politike dhe një shëndet për demokracinë në Kosovë. Ndërsa se partia fituese me cilën partia ndër të qeverinë, pakisës apo shumicës, i mbetet atyre të vendosin dhe nuk i takon as presidentit e as kuj, as vendore, as ndërkombëtar me të regu preferenca politike se me cilën parti duhet futet partia fituese apo me cilën nuk duhet futet në qeveri. Sepse gjithë spektri politik ka përgjegjësi dhe ka një vullnet të qytetarëve dhe votuesi është i njëjtë, për të gjithë dhe duhet trajtuar njëjtë. Të ke fundit, gjithë spektri politikë kosovarë, është i orientimit përëndimor, euroatlantik, të dëshmuar. Partisë fituesi mbetet të dëshmuar. Kështu që e theksion njerë, as individve, as faktore vendor, e as zerave ndërkombëtar nuk ju takon për interferim. Duhet i mbetet në vullnetin e spektrit politik kosovar që në kadër të respektimit të kohës që është përcaktuar me kushtetut dhe ligje
dhe në mundetit në tyre të themelojnë institucionet e reja të Kosovës, edhe qeverin, edhe mekanizmat tjere institucional, se cila do jetë me përshtatshme për Kosovën dhe cili do jetë mundësia me e mirë për Kosovën, në ndaj se do ishte me interese sa më të bashkuar të skena politike, ashtë me letë, ashtë me mirë, dhe ashtë me sukses shumë do t'ja dalin. Duhet gjindet edhe një pambarësisht nga formula qeverisëse, që unë nuk duhet të japë as opinion, as komente, as që kam do një pretendim. Interferimi duhet gjindet dhe mënyra e komunikimit dhe bashkëpunimit opozit, veçanti në pikat e interesit shtetëror, si që janë e armia Europiane e Kosovës, e armia Euroatlantike, e gjithashtu edhe dialogu me Serbinë dhe shumë që të tjera, që ndërlidhen drejt për drejt me interesat e shtetit, forcimin e shtetit, e gjithashtu edhe rujtjen e vlerave perëndimore në Kosovë. As kush i vetmuar nga qeveria, as ma herët, as tash, nuk dhe mund të ashtyjë këtë proces të ndishëm dhe të rend i vetmuar, por vetëm duke gjetur gjuhën e përbashkët, pambarësisht pozicione pozit, opozit për intereso që janë jetike për shtetin. Kosova në këtë drejtim ka përvoj, dhe aja përvoj pozitive duhet të shfrytëzohet, e në të një tërko duhet këtë një distancim nga përvoja negative, gjithashtu që ka kaluar Kosova në vitet e fundit të disa mos marveshjeve, të pa justifikushme për me punu bashkë për vendin tonë dhe për shtetin tonë, për shëqërin tonë. Se përket pyetjes dytë, këtu më lejoni që t'jemë paksa me i gjatë, dhe natyrisht të japë një sqarim që të meritojnë gjithë qytetarët e Kosovës, por dhe të ndërkohë dhe partnerët tonë fqinësorë, fqinjë tanë, e gjithashtu dhe partnerët tanë ndërkombëtarë. Pikëse pari, Republika Kosovës e shumë interesuar dhe ka dëshmuar vehtën për fëqinësit mirë me gjitha venet e rajonit, si para kusht, edhe për levizje dhe matë shpejt dhe antarësim në Bashkim Evropian dhe në NATO. Jemi të bindur si bashkëpunimi rajonal e forcën paqe, stabilitetin, për shpejtë zhvillimin ekonomik dhe ha perspektivë gjithashme. Por, në të njëjtën kohë, ne kemi theksuar shumë qartë dhe unë kam theksuar shumë qartë. Kosova do të jetë kontributore e madhe paqes dhe stabilitetit. Dhe bashkëpunimin në rrafshin bilateral, por edhe të iniciativave rajonale. Me gjitha vendet që e ka njërë Kosovën shtetë pavarur dhe sovran. Se përket pyetjes tuaj konkrete dhe përgjigjesime konkrete, tuaj të sëraj për gjithë opinion vendor dhe ndërkombëtar. Në takimin e parë që ka ndodhur në Novi Sad, në mes Serbis, Shqipëris dhe Macedonis, Kosova nuk ka qenë eftuar fare, as ka qenë trajtuar, si shtet i pavarur dhe sovran. Do të nuk ka qenë eftuar fare, nërsa nëse është diskutuar për rajonin, nuk është trajtuar si shtet i pavarur dhe sovran. Timi qartë. Kjo është një fakt të cilin në veçanti Macedonia e Veriut, Mali i Zi, tash, dhe Shqipëria duhet ta kemi parasysh gjithmonë. Sepse Kosova është njohur si shteti pavarur dhe sovran edhe nga Shqipëria, edhe nga Mali i Zi, edhe nga Macedonia e Veriut. Si rjalloj e refuzimit e Kosovës në Novi Sad dhe injorimit e saj, dhe institucionet të shtetë Kosovës, të dy ftesat
që me jenë dërguar edhe nga kryeministri Zaja, edhe nga kryeministri Rama, i kum refuzuar. Megjithëse ftesa ka qenë si president i Republikës së Kosovës, si president i shtetit të pavarur dhe sovran. Arsye tjetër e refuzimit ka qenë edhe argumenti tjetër se nuk mund të kemi bashkëpunim rajonal vetëm kur takimet bëhen në një vend të caktuar, ndërsa kur bëhen në një vend tjetër të nuk ka bashkëpunim rajonal apo dikush tjetër përjashtohet. Në Novi Sad, Kosova ka qenë përjashtuar. Kosova duhet të rithekësoj, nuk e ka asnjë çështje të hapur me Shqipërinë, me Maqedoninë e Veriut dhe me Malin e Zi. Por çështje fundamentale për Kosovën dhe rajonin dhe investimet perëndimore në Ballkanin Perëndimor mbetet Serbia. Si rrezik për paqen dhe stabilitetin në rajon dhe si aleati kërësor dhe vetëm mund të them i Rusis në Balkanin përëndimor. Nërsa gjithë ne e di se Rusia synon të stabilizimin e vendeve të Balkanit përëndimor, vonesën dhe shtyrjen dhe por dhe pengesat që vendet e Balkanit përëndimor të bashkangjiten NATO-s para se gjithash, por mundësisht edhe bashkimit Evropian, apo të mbaj sa më largë Ballkanin Perëndimor prej Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Themi qartë, unë nuk jam duke kërkuar nga Shqipëria, as nga Maqedonia e Veriut, as nga Mali i Zi, që të mos bashkëpunojnë me Serbinë si shtetet e pavarura. Por të iniciativat rajonale, të respektojnë vendimet e tyre që kanë marrë që Kosova të trajtohet si shtet i pavarur dhe sovran. Se nuk mund të ketë bashkëpunim rajonal me standarde të dy fishta. Të ke fundit, edhe gjatë luftës, Mali i Zi ka qenë me gjithë orientim krejt tjetër nga Serbia në një organizim shtetëror të përbashkët, kur Serbia ka kryqë gjenocidin në Kosovë. Shqipëria ka pas ambasadën Beograd, Serbia ka pas, Jugoslavia ka pas ambasadën Tiran, sikur që kanë pas ambasadën e tyre dhe Maqedonia edhe Serbia në vendet përkase. Kështu që ne nuk kërkojmë që ato të distancohen apo të shkëputin çdo komunikim dhe bashkëpunim me Serbinë. Po kur janë iniciativa rajonale të respektojnë vendimet e tyre që kudo që Kosova të respektohet si vend i pavarur dhe sovran. Po, është e vërtet që më të shpeshta kanë qenë takimet e liderve të Kosovës, duke më përfshirë dhe mu me presidentin e Serbisë Vučić, se sa të Maqedonisë të Shqipërisë dhe Mali i Zi. Për takimet tona kanë qenë të një niveli bilateral me dëshmitar dhe uheqet e bashkimit Evropian dhe shtetëve të bashkuara të Amerikës. Dhe nuk është një realitet i rikë. Unë me lider të Serbisë nga vitin 99 takohëm që nga koha Slobodan Miloševićit, jo me Slobodan Miloševićit. Milutinović, Šajinović, gjithë ata që kanë qenë dhe lider të tjerë në Rambuje, për të vazhduar tutje me Kushtunicën, me iniciativat e Gjingjicit, për të vazhduar me Tadicin, e tutje Nikolicin, e tutje me të gjithë liderët e Serbisë. Kjo është transparente, nuk është nëjë shesësi. Dhe kurdo që të vjen pushtet në Kosovë, ka obligim dhe përgjegjësi të takohet për diskutua për të kalimin e raporteve që kemi dhe normalizimin e marrëdhënieve si dy vendet e pavarur dhe sovrane. E në të njëjtën kohë, duke diskutuar në këtë rrugë, kërkojmë që askush të mos e drejtojë gishtin kundër Kosovës. Kosova ka qenë përjashtuar në Novi Sad. Ne nuk mund të rrezikojmë interesat tona shtetërore në asnjë rast, në asnjë rrethon për të avancuar ato të Serbisë apo të ndonjë shteti tjetër. Dhe tutje vazhdojmë në rast e që shtetet fqinje
e trajtojnë Kosovën si shtet dhe ka njohur Kosovën si shtet, atëherë letë mbetet e shijet se cila dohet përgjësia dhe sjellja e Serbisë në takimin e radhës i paralajmëruar që të mbahet në Beograd. Beograd dhe Serbia, këtu do ta testoj veten dhe seriozitetin e kësaj iniciative dhe sjelljen e saj karshi Kosovës. Gjithashtu duhet bëj të qartë dhe publike për gjithë, brenda dhe jashtë, opinionin kosovar dhe ndërkombëtar dhe rajonal, se Republika Kosovës është e gatshme në nënshkruaj marrëveshje bilaterale të kadrit të iniciativave rajonale kurdo që këto marrëveshje e trajtojnë Kosovën si shtet pavarur dhe sovran në asnjë rrethon me asnjë çmim tjetër. Ne nuk kemi mohuar pjesëmarrjen tonë në takime rajonale, siç nuk i kemi mohuar dhe siç nuk i kemi refuzuar dhe maherët, dhe nuk do të mund t'i refuzojmë pjesëmarrjen, por gjithmonë si vend i pavarur dhe sovran, por ki morë pjesë takimet e ftuara nga të tjerët. E jo me vullnetin tonë, me vullnetin e tavolinë ku Kosova nuk trajtohet si shtet i pavarur dhe sovran. Pra edhe njëherë theksoj, tash shumë shpejt do të testohet Serbia se si do të trajtojë Kosovën në takimin e ardhshëm në Beograd. Tjetër, konfirmoj në emër të institucionëve të Kosovës, si president i vendit. Kosova, qysh sot, jo nesër, qysh sot, është e gatshme të marrë vendim për heqjen e kufirit dhe doganës dhe çdo barriere tjetër me Shqipërinë. Qysh sot, çdo barriere që kemi në mes shtetit Kosovës dhe Shqipërisë. Hiç nuk ka nevojë më shtyë nesër. Dhe do ishte mrekulli si kur viti 2020 të filloj me vendimin për heqjen e kufirit dhe doganës në shtetit Kosovës dhe Shqipërisë. Për çka? Eftoj mikun tim, kryeministin e Shqipërisë, Edi Rama, që të merë këtë vendim. Unë jem gati. Sepse, ne nuk mund të presim teket e Serbisë, sepse është absurditet, që të kërkojmë pajtimin e Serbisë për vendimet tona si dy vendet e pavarur dhe sovrane, kur e dim që diçka e tillë nuk do të duar të rokitet në vende që nuk e duan të ardhmen e përbashket të dy shteteve tona dhe orientimit ton, apo të kërcënimet boshe që mund të vinë për këtë akt nga Bashkimi Evropian, plotësisht i lodhur dhe i paaftë për vendime strategjike për Ballkanin Perëndimor, në veçanti për Kosovën, për Shqipërinë, për Bosnën, por edhe për Maqedoninë e Veriut. Por shumë ledhatuese për Serbinë dhe Malin e Zi. Prandaj ne nuk kemi nevojë të bëjmë politikë shtërpe me njëri tjetrin fare dhe të kërkojmë me deklarime absurde të tradhtar andekë ndaj kufirit. Ne jemi vëllezër, jemi një kombë dhe kemi dy shtete. Askush, besoni askush, nuk do të mund të tradhtoj as interesat e Shqipërisë, as të Kosovës, sepse të dy shtetet tona funksionojnë si dy shtete normale, demokratike, me lider të zëvër, me kushtetuta dhe ligje moderne. Vlerësoj lartë kontributin e kryeministit të Shqipërisë, miku tim të zëvër, sepse unë kam bashkëpunuar shkëlqyeshëm me gjithë liderët e Shqipërisë tash 24-25 vite, por mes të ngushtë zgjidhen, Edi Rama është mik i im i zëvër. Vlerësoj për angazhimin e tij
për paqen dhe stabilitetin në rajon, por në të njëjtën kohë konfirmoj se Serbia duhet trajtuar me tjetër gjuhë, me tjetër strategji dhe tjetër veprim. Në fakt, iniciativat të cilat kanë ndodhur, kjo është pozicionin si shtetë, po dhe pozicionim si presidenti Kosovës, duke mos e trajtuar Kosovën si shteti pavarë dhe sovranë, i ofrojnë alibi Serbisë për shtyjen e njohjes së shtetit të Kosovës, por dhe uljen e presionit ndërkombëtar ndaj Serbisë, për çka janë dëshmitar vetë. Do të nuk ka më ndonjë presion Serbia ndërkombëtar, duke arsyetuar se po flasim në një iniciativë rajonale, dhe se një satisfakcion i jashtëzakonshëm për Bashkimin Evropian për veprimet e veta dhe mosveprimet në Ballkanin Perëndimor. Ne e dim se Serbisë dhe mori të zi tashmë është ofruar për ju dhe e qartë kohore për antarësim në Bashkimin Evropian. Ky ka qenë një vendim i gabuar strategjik i Bashkimit Evropian. Në raport me Ballkanin Perëndimor dhe me këtë vendim thjesht ka treguar qartë qëllimet e veta që vjen ndesh me interesat shtetërore të shtetit e Kosovës, të Bosnjës, të Shqipërisë dhe të Maqedonisë Veriut. Dhe një mbështetje, mund të them lirisht, e vlerësuar jo drejt dhe standardit të dyfisht në raport me këto vende që përmendi dhe në raport me Serbinë. Ne dim se kush ka qenë dhe kush është adresa e destabilitetit dhe iniciativave për destabilitet me të tjeshëm në Ballkanin Perëndimor. Ne dim veprimet që kanë ndodhur nga njerëz të shtyrë nga shteti Serbisë në Malë të Zi për në tendencë për vrasjen e kryeministrit të Malit të Zi. Milo Djukanović, e dim edhe se si është djegur parlamenti në Maqedoni, apo incidentet që ka ndodhur, përpjekja për të djegur parlamentin në Maqedoni dhe incidentet që ka ndodhur brenda me njerëz të shërbimit sekret nga shteti i Serbisë. Prandaj mendoj që do ishte më rëndësishme jetike që Bashkimi Evropian nuk do duhet të bënte këto veprime dhe gabime strategjike, duke hapur derën Serbisë për ndasimin e vetë dhe të mbyllë derën shteteve tjera. Prandaj kjo është një gabim fatal për paqen dhe stabilitetin dhe s'pak ndihmës për bashkëpunim rajonal. Ritheksoj, vetëm antarësimi 6 shteteve të Ballkanit Perëndimor në kuptë paqe, qëndrueshme dhe përfundimtare për Ballkanin Perëndimor dhe mund të them në tërësi për Bashkimin Evropian. Faleminderit. Agim Sulej nga Agjensia e Lajmeve Anadolu, Agjensi Desha, të ndalem pak tek dialogu i Kosovës me Serbinë. Ka qenë një vit edhe si shtat i vështirë në këtë proces, ka filluar me të ashtu quajturin delegacion shtetëror. Në mes të vitit ka qenë një përpjekje ndërkombëtare për të zhbllokuar, le të themi, këtë proces në mesamitin e Berlinit nga Merkel dhe Macron, ndërsa fundi i vitit është karakterizuar me disa deklarata, le të themi, jo të përshtatshme për vendin tonë, që ndoshta edhe mund të themi që e kanë acaruar këtë marrëdhënie. Si e keni parë këtë vit në përgjithësi sa i përket këtij procesi, dhe a mund të thoni se viti 2020 do të jetë vit i zhbllokimit dhe i përfundimit të këtij procesi? Viti 2019 ka qenë natyrisht një vit jo i lehtë, i plot vështërsive, pengesave dhe i lëshëm, raskapitës, por në relacionit Kosovë-Serbi, por në të njëjtën kohë dua të shpresoj se viti 2020 do jetë viti i cili do të zhbllokojë këtë rrethon të krijuar dhe do të kemi vazhdimin
apo fillimin i procesit të ri politik të dialogut është jashtëzakonisht inkurajuese caktimi nga shtëpia e bardhë, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës si i ngarkuar special i ambasadorit Grenell për të marrë me këtë çështje. Mendoj se kjo rishpresën, besimin dhe optimizmin e institucioneve të Kosovës dhe popullit të Kosovës për një marrëveshje eventuale të domosdoshme, paqësore, përfundimtare mes shtetit të Kosovës dhe Serbisë. Artjana Matoshi prej RTK-s, Artjana Matoshi prej RTK-s, president, përveç marrëdhënieve me Serbinë, Kosova nuk e ka pas një vit mirë as në marrëdhëniet ndërkombëtare, nuk ka arrit me marrë njohje të reja, përkundrazi ka pas çnjohje, gjithashtu nuk ka arrit antarësohet me asnjë organizatë ndërkombëtare, vazhdon të mbetet jashtë Interpolit, jashtë UNESCO dhe gjithashtu pa liberalizim të vizave. Si e vlerësoni gjithë këtë proces të Kosovës në marrëdhëniet ndërkombëtare? Sa përket liberalizimit të vizave, vlerësojnë ja ka qenë një gabim historik dhe strategjik i Bashkimit Evropian me Kosovën. Kosova ka implementuar të gjitha kriteret, më tepër se sa vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, kur u çështë e liberalizimit të vizave. Asnjë justifikim Bashkimi Evropian nuk e ka këtë drejtim. Kosova ka kryer punë të veta. Mosmarrja e vendimit nga Bashkimi Evropian në çështje e tyre politike e mosunitetit të tyre sa përket Kosovës. Prandaj derisa nuk i njohin edhe pesë vendet e Bashkimit Evropian Kosovë, mos presim nga Serbia se të lëvizin këtë drejtim. Mirë, është inkurajim për Serbinë mos njohë pesë vendet e Bashkimit Evropian që të mos e njeh Kosovën dhe të mos jetë serioz në negociata. Natyrisht se është pritur që do të ketë njohje të reja, nuk ka ndodhur, mbetet që të punohet edhe më tepër, por ne jemi ballafaquar edhe me një veprim agresiv, shumë të dëmshëm për paqen dhe stabilitetin në Ballkan, por në veçanti një veprim agresiv diplomatik të Serbisë dhe Rusisë kundër Kosovës. Neve na mbetet që të punojmë edhe më tepër me partnerët tanë dhe natyrisht këto sfida ndërkombëtare të i kalojmë bashkë edhe Kosova të jetë pjesë edhe UNESCO-s, edhe Interpolit dhe gjitha organizatave tjera ndërkombëtare. Por nuk duhet harruar, kemi shënuar një për mbi 100 shtete, jemi në antarësuar në rrëtë 200 organizatë ndërkombëtare dhe duhet punojmë edhe ma tepër me gjitha potencialet që kemi që ta konsolidojmë shtetin në rrofshin e mbrenshëm, por dhe në atë ndërkombëtar. Kosova Pres? Vërbuqa prej Kosova Presit. Që 20 vite, dhe më thonë, qytetarët të Kosovës vazhdojnë me jetu me një plagë, ku rreth 1600 persona kanë mbetë pagjetur. Çka duhet bëhet në vitin 2020 në këtë drejtim? Edhe një çështje tjetër, a do jeni i gatshëm që në vitin 2021 të jeni kundërkandidat për postën e presidentit nga opozita? Një prej plagëve më të mëdha që kemi si vend dhe si shoqëri është çështja e paqetur. Dhe ne merrem me vazhdimisht kudo që jemi me këtë çështje, por Beogradi nuk ka qenë bashkëpunues këtë drejtim dhe ne këta që kemi pasur mundësi të bëjmë është të bashkëpunojmë ngushtë me mekanizma ndërkombëtar që të influencojnë tek shteti i Serbisë. Serbia ka kryer gjenocid në Kosovë, kjo është e padiskutueshme. Ka kryer pastrim etnik, ka vrarë mbi 12,000 civil shqiptar, ka kryer rreth 400 masakra kundër civilëve shqiptar dhe ka kryer rreth 20,000 dhunime. Për çka? Nuk janë ballafaquar me drejtsinë ndërkombëtare. Dhe është sikur definitivisht është një amnisti ndërkombëtare për spastrimin etnik që ka ndodhur në Kosovë nga shteti i Serbisë. Spastrim etnik dhe gjenocid. Gjerisht mund të themi amnisti ndërkombëtare për gjenocidin që ka kryer Serbia në Kosovë. Ne e dimë bombardimet që kanë ndodhur, jemi shumë injas, demokracinë që kemi ndërtuar bashkë me ndërkombëtarët, por amnistia e heshtur që po ndodh për spastrimin etnik dhe gjenocidin nga ndërkombëtarët në raport me Serbinë është e pa justifikueshme. Sa i përket zgjedhjeve
edhe parlamentare, edhe për president, mendoj se kemi kohë për të menduar, do ishte me interese partia fituese me partner që mund të bëj koalicion, merën vesh për tana senet edhe dhe ta përmbyllin këtë proces, sepse do 2/3 për muzeu presidenti, do 80 vota me qenë brenda, edhe kur do se zgjedhet, unë vetëm mund t'i uroj suksese. Nuk vuaj që të qëndroj në këtë zyrë, ndoshta përkundërzi do jem edhe me i lirë në angazhimet e mia dhe jeta ime, nuk po veç politikë. Mendoj se atë që kam pretenduar dhe kam punuar, kam realizuar, që është së mbetet në një nostalgji për asë një zyrë institucionale me gjithë respektin e për ullur për çdo zyrë të shtetit të Kosovës dhe përgjësit të shtetërore që kam pasur si kryeministër edhe në përgjësit tjera, por dhe si presidenti vendit. Në çdo përgjësit që mund ta kem, apo rol në opinioni publik, do t'i kontribuoj vendit në tërë potencialin dhe për ullin tim. Hajde dhe. Nëse kemi një gjithë, nëse përshëndetje. Jam Ali Dregjepi nga Ekonomia Online. Zoti President, kemi po që kanë ftesat nga zyrtar. Kemi po që kanë ftesat për zyrtar të ndryshëm të institucionet. A presni edhe ftes nga gjykata speciale dhe do t'i përgjigjni në kësoj ftesa, do t'i jepni dorëheqje? Nëse mbi ftesa, natyrisht do t'i përgjigjem. Dhe është jashtëzakonisht inkurajuese bashkëpunimi gjithë bashkëluftëtarëve me dhomat e specializuara dhe Kosova është shembull i mirë i këtij bashkëpunimi. Për shkak vlerësoj me minjuje më të lartë këtë përgjegjësi dhe guxim qytetar dhe përgjegjësi shtetënore, sepse Kosova nuk ka asgjë për të shehur. Ne gjithë para ligjit jemi të njëjtë, jemi të barabartë pavarësisht përgjegjësive institucionale. President, në përgjigjen që dhatë më herë sa i përket postit presidentit, sikur e latën në kuptoni që nuk do të jeni kandidat sërish, domethënë për një mandat të dytë. Kam një pyetje, keni në plan që të mos largoni nga politika dhe të krijoni një parti tjetër? Dhe një çështje tjetër. Sa i përket dialogut, doja të dija cili do të jetë roli juaj konkret në këtë proces. Me që kemi parë në të kaluarën, opozita e kaluarën fakte që në zgjedhjet 6 tetorit doli ndër të para lëvizjeve të vendosjes dhe Lira Demokratike e Kosovës, e kanë kontestuar në fakt kompetencat e juaja si president në këtë proces. Madje kanë bërë në plan edhe një rezolut në të cilin thuaj që juve nuk jeni personi i duhur për të marrë me këtë çështje. Më intereson të di cili do të jetë roli juaj në dialogun në vitin 2020 me ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Dhe Edi Rama në një intervist për Klan Kosovën, nëse zgaboj javën e kaluar ose ditë më parë, ka deklaruar që ngjashëm sikur se ju është gati që ta heqë kufirin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Por, dhe Shqipërisë në fakt, më falni. Por ka... E qartë, me që isha të dialogu. Dhe më thonë, a është deklaruar gati sikur se ju sikur u deklarua të që ta heqë kufirin ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, por ka kërkuar me ngulim që me pa tjetër Kosova të marë pjesë në këto takimet që po zhvillohen me vendet tjera të Ballkanit. Po të kësaj të fundit, se fillohen me pyti vonë e 5, pashtë të përmdej dhe vonë. Oke, falim dhe shumë. Unë e vlerësoj qëndrimin e kryeministrit Edi Rama, miku tim, që është i gatshëm të merë vendimet për heqjen e gjitha barierave apo heqjen e kufirit dhe doganës në mes të shtetit e Kosovës dhe Shqipërisë, çdo barriere që kemi. Për këtë arsye, vlerësoj guximin qytetar, politik dhe adhëtar të kryeministrit Rama dhe në të njëjtën kohë duke respektuar përgjegjësitë e mia kushtetuese dhe ligjore dhe aspiratën, por dhe vendosmërinë dhe qëndrimin tim, sepse ne nuk kemë nevojë fare për kufin mes Kosovës dhe Shqipërisë, nuk kemë nevojë për asnjë barierë. Unë edhe një herë e ftoj kryeministrin mikun tim Edi Rama që të caktoj ditën dhe datën e heqjes së kufirit dhe çdo barriere kufitare me shtetin e Kosovës dhe Shqipërisë, pa pritur fare opinionet
se asë një vend i fqinë, ne jemi sovran, jemi të pavarë dy shtete dhe jemi sovran, jemi një komë. Ne duhet dëshmojmë se ne morëm vendime dhe që respektojmë vendimet tona. Sa ma tepër jemi sovran, aqë ma shumë do të respektohemi edhe nga të tjeret. Gjithashtu duhet potensoj se kufiri në mes Kosovës dhe Serbisë është merdare, nuk është në Vërmicë. Në Vërmicë është kufiri Kosovë-Shqipëri. Dhe të pyetemi ne, Kosova dhe Shqipëria, Serbia s'ka çfarë përzihet. As nuk do të lejojnë përzihet. Ndërsa, për merdare, aty pyetet shteti i Kosovës. Aty u kufiri. Nuk mund diskutohet iniciativa rajonale për kufirin apo për kufi pa qenë Kosova. Aty. Serbia me Kosovën kufizohet në mërdarë dhe në bia tjera 400 km që i ka dhe që ja kemi qitë kufirin dhe që nuk do të mund të cenoj kur me gjitha spiratën e tyre të jashtë zakonshme dhe kemë gullësin e tyre. Në anën tjetër, duhet të sqaroj Shqipëria nuk kufizohet me Serbinë bashkëkurkon. Kosova kufizohet me Serbinë. Dhe për Kosovë mendosëm ne. Ne kemë kufirin pa drejtësisht dhe historikisht që në kanë vute tjerë në Vërmicë, pres një përgjigje pozitive nga miku i Mederama në sot ose në ditët e ashme, që të hiqëm që është një herë përgjithmonë që është ne kufirit, doganës dhe qdo barjerën me shtetit Kosovës dhe Serbisë. Pastaj ne do të respektohemi edhe ma tepër. E thekse një herë, besoj në autoritetin politikë, reformator të Federames edhe në përkushtimin advëtar të ti që njëherë për gjithmonë pas shpatis e pavarësis 1912 liris dhe pavarësis e Kosovës të marëm edhe përprinjën të rejt atë të heqës e kufive në ditët e arshme. Këto apret publik Kosovës, këto apret publik Shqipëris, kjo ka qenë endra e gjithë njerëve që kanë sakrifiku për lirin e Shqipëris, për lirin e Kosovës dhe kjo është edhe endra e qytetarëve të vendeve tona që të lëvizim në një hapsirë të standardeve evropiane pa kufi. Edhe një qështi duhet sërë. Është diskutuar se do të ketë lëvizit lirë me letër njëftima në rajon. Qytetarët e Kosovës lëvizit me letër njëftima edhe në Maqedoni, edhe në Shqipëri, edhe shumë shpet në Maltezi. Qështia Kosovës o si ta vej në një vend të pasaportave me Serbinë, jo me letër njëftime. Se më rritër njëftime, Serbia të të kanë qytetarët mi të Kosovës dhe të rritër Kosovës të qështjet në brendshme. Pra ndaj duhet posër parasysh që nuk është e mjaftosh me levizja e lirë me rritër njëftime Kosovë-Serbia. Këma rrështë është arritur në vitin 2013 si kompromis në Bruxelles është aprovuar nga kuvendi Kosovës. Serbia mund tjetë e përgjeshme atëhe kërë pra në pasaportën e Republikës e Kosovës dhe jullet e njëftimin e Kosovës. Dhe Serbia mund tjetë e përgjeshme kërë një kufijë në mërdarë dhe jo që mendojnë se është në Vërmicë. Kufijë i Kosovës, Serbia është në mërdarë, jo në Vërmicë. Ajë në Vërmicën mes Kosovës dhe Shqipërisë, që ne kanë qitë pa drejtësisht, e që presin dhe të tashme të hiqët dhe të merë një vendim shumë shpejt, qartë, dhe vendosur, edhe demokratik, edhe shumë patriotik, kryeministri dhe miku jem Edi Rama. Unë jem gati, për ndeshëm. Urime juve dhe gjithë qytetarëve të Republikës e Kosovës, e ure që në ditët e para të vitit e ri, kemi gëzimin e madhë historik, atë e që se kufijet Kosovë-Shqipëri. Për ndeshëm.